Goditja e cisternës greke në det ndërkohë tenton që ta përshkallëzojë tensionin dhe konfliktin apo është thjesht një gabim strategjik? Absolutisht, cisternën greke hollën në erë milicia shiite e Hudhëve nga Jemeni, të cilët kanë bllokuar Bab el Mandeb, është një ngushticë që quhet Porta e Mandebit, e cila të i drejton, domethënë atë trafikun detar drejt Egjiptit dhe drejt kanalit Suezit. Ania greke ishte nisur drejt Izrael për ta furnizuar në naftë, ashtu siç e ka furnizuar edhe Shqipëria, ëh, se para pak ditësh u bë medenisë edhe Shqipëria është një ndër furnizuesit më të mëdhej të Izraelit në naftë, ashtu siç e ka furnizuar Rusia, Shtetet e Bashkuara, Brazili dhe Italia. Po ne ndërkohë zot Ilaçi importojmë naftë. Importon naftë, po cila naftë e eksportojmë në Izrael? Pas eksportohet diçka e tillë, udha, domethënë udha për mediat, që nga The Guardian, është një revistë apo një gazetë prestigjioze e cila është serioze kur shkruan dhe kur flet, prandaj që edhe nafta e jon apo edhe Shqipëria është e përfshirë në atë çka po ndodh me fëmijët e Gazës atje, dhe më tej The Guardian shkon më tej që Shqipëria mund të akuzohet edhe për krime lufte. E drejt, po Shqipëria njëkohësisht është edhe pjesë e konferencës islamike. Këto vende, a kanë do një pushtet mbi marveshjet mes njëri tjetëri? Shqipëria është një vënd periferik përse i përket konferencës islamike, sepse vetë qeveritarët tanë nuk kanë marë pjesë prej kohësht në atë konferencë, për arsye që ata në base i kalkulojnë më ndryshe sësa pjesa shumicë e popullësisë që është muslimane, dhe po ka edhe vende nga gjiri, për shembull ke Emirat e Bashkuara Arabe, edhe ato nuk e kanë ndaluar tregtin me Izraelin, të pak të ndjirë furnizimet me ushime dhe me lëndë të tjera të para, kryen kryesisht nga vendet arabe, nga Emirat e Bashkuara Arabe, shpeshherë flitet se është edhe Arabia Saudite e përfshirë në këto afera për furnizimin e Izraelit me lëndë të parë. Turqia mund të ndryshoj kursin e ngjarjeve? Turqia mund të ndryshoj kursin e ngjarjeve, por duke hequr nga ekuacioni Amerikën. Qofse Amerikanët të rrihiqen nga Izraeli, që unë nuk e shikoj të afër të rrihiqen Amerikanëve në mbrojtjet e Izraelit, atëherë Turqia mund të inkuadrohet dhe mund të japi zgjidhje këtij konflikti jo për më shumë se 8 orë, por duke qenë aleatët e Izraelit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë një kapacitet si konvencional ashtu edhe bërthamor të jashtëzakonshëm, atëhere Turqia e ka të pa mundur në dërhy. Por, kemi patur zhvillime interesante të Turqisë edhe në Siri, ku ushtria turke po avancon drejt jugut Siris për të kryuar një korridor që e lidhë me Libanin. Kjo është një përgjigje që kërkon të izoloj fuqin godiset Izraelit dhe për të eliminuar një herë mirë atë projektin Izraelit madhë nga Nili në Eufrat. Që edhe Turqia është rrezikuar pasi prek një pjesë të Turqisë ai projekt, prandaj ushtria turke po lëviz me një shpejtësi jashtëzakonshme drejt kufirit të Libanit, pasi dihet konflikti që ka patur edhe presidenti Erdogan me Bashar al-Assadin, madje edhe Bashar al-Assadi, diktatori sirian, e ka kontestuar këtë ndërhyrje të Turqisë prej kohësh, po tashmë Turqia i ka intensifikuar goditjet ndaj organizatës terroriste PKK, e cila militon në atë zona, por njëkohësisht po avancon edhe drejt kufit me Libanin. Mos ndoshta rrezikon të kthehet në një tjetër bumerang për Turqinë, teksa kurdët tentojnë të mësojnë territorin turk? Shiko, për aq kohë sa organizata terroriste PKK, kryesisht sipas informacioneve turke, investohet apo si thua financohet nga segmente izraelite, për Turqinë kjo është i kërcënim. Prandaj që ushtria turke është futur seriozisht në këtë betejë me YPG-n në Irak dhe me PKK-n në Siri, janë dy organizata terroriste të cilat ndjekin një diskurs komunist, paktën lideri i tyre Abdullah Öcalan që ndodhet në Burg është një leninist dhe stalinist i jashtëzakonshëm. E drejtë, dhe pyetja e fundit, teksa gjithkush duket se është gati të urrejë Rusinë, por mos të reagojnë nga Izraelit, çfarë po e mban Netanyahun kaq të fortë? Sepse bota ka arritur në këtë gjenocid të madh për arsye të standardit dyfisht. Kemi standard dyfisht, për hir të vërtetës. Sigurisht që rusët janë armiqtë natyror të shqiptarëve, pasi mbështesin Serbinë,
absolutisht, por këtu nuk bëhet fjalë për çështje komësie, nuk bëhet fjalë as për çështje fetare. Këtu bëhet fjalë për atë çështje humanitare që mund nesër mund na prekë të gjithëve. Ashtu sikur amerikanët me një të drejtë jashtëzakonshme morale ndërhyjn vitin 1999 duke bombarduar Beogradin, kështu duhet ndodhë të pak të në të mendet a njahën. Pra ndaj që bota ka ardhur në një nivel tjil ku nuk kam një rend botëror të cilin neve mund të referohemi, sepse organizata e Kombeve Bashkuara nuk po merr asnjë vendim dhe Izraelit, nuk ka fuqi të marrë një vendim. Asnjë shtet në botë nuk ka një fuqi imponimi drejt Izraelit, pra ndaj që edhe neve po përjetojmë një gjenocid tjerë zakonë që më lajvë. Dërsa përsa i përket se që qëndrimin banë përëndimin ndaj Rusizit dhe që qëndrimin banë ndaj Izraelit, sigurisht e standart i dy fisht. Unë i gjykoj të njëjtë si Putinin, po ashtu edhe Netanyahun, janë dy autokratë tjerë zakonë që më të cilët po e dërgojnë botën drejt një lufte të tretë që mund të rezikoj tjetë edhe bërthamore, cila mund të shkaktoj zhduke njerëzimit nga toka, dhe në gjykimin tim duhet të ketë një qëndrim të prerë për ta, të paraqiten para gjykatës ndërkombëtare penale të Hagës. Dhe të mbajmë përgjegjësi. Absolutisht. Faleminderit zotë Ilaçi që ishit këtu. Gjithnjëherë.